Pas aleancës për ardhmërinë e Kosovës dhe Partia Demokratike e Kosovës kërkone që vendi të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Kryeministri po e rrezikon të ardhmen e Kosovës ta kryetari i PDK-s Memli Kresniqi, ndërsa a theksoj se si pasojë e veprimeve të kryeministrit Albin Kurti dhe miratimit të tyre në heshtje në shurdhuese nga ana e presidentes Osmani, sot gjendja në Kosovë nuk është normale dhe se qytetarët kanë nevojë për qetësi në këtë kohë konfuzioni. Këshilli drejtues i Partisë Demokratike të Kosovës ka miratuar deklaratën prej 10 pikash, përmes të cilave PDK-ja kërkon mbajtjen e zgjedhjeve të përgjithshme të parakoshme dhe ka marrë vendimin që të pezullojë çdo komunikim zyrtar me kryeministrin Albin Kurti e presidentin Vjosa Osmani, përveç në situata të jashtëzakonshme apo emergjente. Ndërsa të tjera në deklaratë theksohet se përderisa shtetësia e Kosovës po vazhdon të cënohet nga ndërhyrjet direkte të Serbisë në Kosovë, në shumë forma prej instrumentalizimit të komunitetit serbe përfaqësuesve të tyre politike deri tek përdorimi i bandave kriminale kundër institucioneve dhe sovranitetit të shtetit ton, konformimi i qeverisë Kosovës me alatët e shtetit ton në Shtetet e Bashkuara, me Bashkimin Evropian, me Shqipërinë e vendet të tjera që i kanë përkrahur Kosovën në arritjen e lirisë dhe formimin e shtetit, cënon të gjitha të arriturat tona të deritanishme, por edhe më keq, vënë në rrezik të ardhmen e shtetit të Kosovës. Mëtej në këtë deklaratë theksohet se rrugdalja e vetme nga kjo rrugë shkatrimit të çdo gjëje që është arritur në Kosovë në vitet e lirisë të shtetësisë është mbajtja e zgjedhjeve të të parakoshme sa më parë dhe formimi një qeverie të re që do ta kthejë Kosovën në binaret e rrugës euroatlantike, vetëm duke rivendosur e forcuar aleancat ndërkombëtare që forcojnë edhe shtetin ton. Partia Demokratike e Kosovës do të pezullojë kështu çdo komunikim zyrtar me kryeministrin Kurti e presidentin Osmani, përveç se në situata të jashtëzakonshme apo emergjente, si dhe për caktimin e datës së mbajtjes së zgjedhjeve të përgjithshme të parakoshme përmes dorëheqjes së kryeministrit apo përmes shpërndarjes së kuvendit të Republikës së Kosovës. Duke pasur parasysh të gjitha këto, Partia Demokratike e Kosovës nga sot nuk do të votojë në asnjë forum të kuvendit të Kosovës dhe për asnjë vendim, rezolut, ligj, marrëveshje ndërkombëtare apo dokument tjetër, ndonse do të marrë pjesë në mbledhjen e kuvendit të Kosovës për të ngritur zërin e për të folur për këtë rrezik që po i kanoset Kosovës nga qeveria dhe presidenca e Kosovës, shkruhet në deklaratën e Partisë Demokratike të Kosovës. Ndërkohë gjatë ditës së djeshme, Lidhja Demokratike e Kosovës bojkotoi mbledhjen e kryesisë të kuvendit pas sanksioneve të Bashkimit Evropian. Lidhja Demokratike e Kosovës nuk ka pjesë në mbledhjen e kryesisë për shkak të situatës së krijuar lidhur me sanksionet e konfirmuara nga Bashkimi Evropian. Ne si grup parlamentar vlerësojmë se është e dëmshme për Kosovën dhe është e pamundur që të sillemi sikur të mos ketë ndodhur asgjë. Ne jemi para një situate e cila është jashtëzakonisht e rrezikshme për Kosovën, tha shefi i grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi. Ndërsa kryetari i LDK-s Lumir Abdixhiku ka thënë se ka një plan për kapërcimin e krizës, të cilën planifikon ta shpalos gjatë kësaj jave në takime me përfaqësues media, shoqërinë civile e të tjerë. Nga ana tjetër, kreu i AK-s Ramush Haradinaj kërkon dhe më herët rrëzimin e Kurtit pas njoftimit për sanksionet e Bashkimit Evropian, kërkoi nga opozita dhe deputetët e shumicës që të nisin mocionin e mosbesimit ndaj qeverisë.